Unë jam rritë në varfëni të skajshme. Unë e dije një dimen që nuk kemi pas veç bukë, të misrit, lëngë të krypës, edhe kunguj që mjellë shimnara, kunguj për bakti, po... Ato janë zhdukë. Në një aspekt, vetëm familja shumë ngushtë, hinë e dalë me zveti për ndryshi pak. Ka qenë në vitet 1930-33, ka qenë komuna e Jërëzniqit në objekt në kullën e Ali Haxhis. Ndonë se nuk lindën në të njëjtin fshat, jeta i bashkoj qysh si fëmi që sot të vazhdojnë miqësinë e tyre gati më shumë se 70 vjeqare. Hajdar Çekaj dhe Gane Çeku në raste të shpeshta të takimeve që i bëjnë në Odë, bisedat zakonisht i takojnë vetëm të kaluarës nostalgjike të kaluar në fshatin e tyre në Irznisht të Deçanit. Vitet e hershme i mbajnë mend mjaft mirë me gjitha sfidat e vuajtjet e përjetuara. Po si fëmi, unë jam asë ajo gjeneratë cila nga viti 24 i lindur, kur atëherë varfëria ka qenë shumë e madhe. Edhe si fshat, Irzniqi ka qenë shumë i begatshëm me toka shumë pjellore, por politika që është udhëheqë atëherë ka qenë e atillë për shkak që popullin e ka quajë në mjerim. Unë nuk e më rrinj, por si fëmijë kam qenë kur ka ndodhë ajo që u është marrë ushqimi në vitin 47, edhe krejt popullësia i Irzniqit edhe të rrethin që sikur në mbarë Kosovën kanë metë pa bukë. Pranvera e vitit 48, i ka gjithë krejt banorët pa gjanat elementare për me ushqyje. Fati atëherë, fondi i bagtive ka qenë më i madh, edhe njerëzit me produktet qumshtit kanë mbijetu derisa janë mjell fushat edhe kanë dhonë frytin e parë për me të i kaluat krizë. I lindur jam në komunën e Pezë, në fshatin Qyshk. Në atë botë na ishim një familje madhe, patriarkale, e këti fshati, që kishim pasuni edhe në komunën e Pezë, në Qyshk atje. Edhe gjyshim ka fillu me ble atje dhe ka rrit një pasuni, dikun një 30 hektar tokë i ka bon në Qyshk të Pezë. Edhe u përgjysmu popullësia e familjes, gjysa atje, gjysa këtu. Ka qenë familje, në ndër familjet më të pasuna të fshatit. Edhe atje edhe këtu, me një kujdestar, me një zotë shpije. Ky i fundit vinte nga një familje që kishin kapital të madh, por ndarja me santarëve dhe pushteti i atëhershëm ndikoi që pasuria të dobësohej dhe të rritej në kushte jashtëzakonisht të vështira. Unë jam rrit në varfëni të skajshme. Unë e dije një dimen që nuk kemi pas veç bukë të misrit, lëngë të krypës, edhe kunguj që mjellë shimnara, kunguj për bakti, po ju në konë një farë shumë tamel, e me ata jemi ushqyë. Une të baba jem kom qenë i hastretit, s'kom pas as vla as motër. Une kom shku i leckosur në shkollë, se shkollë jo marrët për i Qyshkut në vitin 1953, në moshën 6 vjeqare. Edhe një vjetë kom pauzu, mas ne
jam shku në shkoll me opon të plastikut me si gjima. E si kur gjithë fëmit tjerë. Nuk kesh as në ura, s'ka me më privilegju e si isha vetëm një, se s'kesh. Ajo donë të s'kesh, ku me marë? Për tokën që e posedonin, të dy rrëfenjë se familjet të tyre duhej të paguanin vlerat e larta të parave që të vazhdojnë t'i kenë në prëndësi dhe të kenë mundësi t'a punojnë. Gjendja ka qenë shumë e vështirë. Në shkollën e fshatit kanë gravitu edhe 17 fshatra tjera. Numri i nxënësve ka qenë shumë i madhë. Edhe ashtu si popull kemi arritë me i te kalu disa kriza, e sidomos edhe atë kur me dhunë populli jenë hinë atë sistemin e kolektivizimit si është qujtë atëherë, kur jo kanë marë dhe kanë formua ato kolektive si janë qujtë atëherë, edhe njerëzve jo kanë marë tokat. E tatimi ka qenë shumë i madhë. Ai si projekt i qeverisë atëhershme ka deshtu, edhe kur u këthy toka fshatarve, ata kanë qenë ngarku me tatime ashtë randa, sa që shumë njerëz jënë detyru me lonë tokën, me hjek dorë prej saj, sepse s'kanë mujtë me pagu tatimin që kanë qenë shumë i lartë. Ashtu, na, unë e di, deri në vitet e 60-ta, na si kemi pas gjanat elementare, atër s'ka pas prodhimi industriale për veshmbathje. E vetëmja ka qenë nana edhe prindi që ti kanë siguru ato me produktet leshit kashve edhe për me i vesh fëmijet dhe me i quë në shkollë. Unë për shembull, në vitet e 60-ta, kur e kom kry shkollën fillore edhe jam regjistrua në shkollët mesme në Gjakov, na të kemi shku të gjithë me apënga. Plastikut, unë e di dhe derin matur, na kemi shkue ashtu me... Kur e kom marrë rrugën e parë si mësus, i kom blitë teshat e para. Edhe këpust e para. Tena ka ekzistu edhe një represion shtesë, se na ishim familje pasu, na të rëquishin pas anekt kulak. Edhe krejt na i kanë marrë edhe shtazë që ka kemë pasë. Kemë pasë disponu me dhi, me dhen, me lop, me lasmi të kuale, 30 kuale, në lasmi ka pasë familja jonë. Krejt i ka fshinje diktatura. Edhe tash, ma kujtoj Hajdari tatimin e tokës. Këtu ishin 20 hektarë tokë. Edhe ishin pjestue në tri familje. Tash babës ja kërkojshin tatimin jo veç hisën e vetë që i kesh diku 7 hektarë. Por 21 hektarë u dash kemi pagu tatimin edhe këtyn e tjerve. Aty një omërshin, si omërshin, po kjo i bëri kulakut, kjo e pëson të ma shumë se sa gjithkusht tjetër. Për kundër sakrificave dhe pengesave gjatë rritjes së tyre, njëri arriti të bëhej mësues dhe tjetri të punoj si postier, të dy duke kontribuar pandalur në fshatin e tyre. 14 vite kom punu në Has edhe në komunit Prizrenit, si mësues. Atje kemi shkue me hap shkolla, si normalisht të Gjakovs, sepse kanë met disa shkolla pa kuadër. Edhe neve në kom mundësue pej viti tret me shkue dhe me punu në shkollat e Hasit edhe të Pëdrimes. Pjesa ma ma dhe mësuzve që kanë përnu në ato visa atje kanë qenë nga komuna Deçanit dhe Pejs. Sepse na kemi pas një numër shumë të matë shkollumbe në profesionin arsimit.
Unë për veti atje kom punu 14 vite. E mbi 30 vite kom punu njërzneq si arsimtar. I gjuhës e letërsis edhe si mësusi cikli tullë të kom punu e shumë vite. Kem fillu e me u shkollu, kem krysh klasën e 8, jem registru në shkollë të mesme, normale në Gjahovë, edhe kom viju e 3 vite si regullt. 2 vite kemi pas në Deçan, mas nëjna kër e kem kryu në Deçan, kem shku në vit 3 në Gjahovë. Pa 2 vit është nda familja, o da baba prej vlaznive. Edhe për shkaqe ekonomike, mu ka dosht me ndërprej shkollimin. Edhe jo marë me punë të fshatit, e kom krye shkollën e mesme privatisht. 3 vite kom pas të kryme normale, mas nina i kom marë, e kom registru ekonomike në ndryshimin e landve, edhe vitin e 4-t e kom krye në pej të shkollës ekonomike drejtimin administrativ. Ashtu që prej atëherit jëmë punësue në PTT që të në fshatë, o hapë një njësi postare, edhe këtu kam fillu me punu. Jëmë martu në vitin 1973. Kam 8 fëmijë. 8 janë të shkollum, 8 janë të martë, faktikisht 7 janë të martum, e një djalë më i vogël është ende i pa martum. Ai gjendet botën e jashtme. Gania rrëfen edhe periudhën e vitit 1930, kur Irzniqi funksiononte si komunë Kradeçanit dhe fshati Strallc. Ka qenë në vitet 1930-33, ka qenë komuna e Irzniqit në objekt në kullën e Ali Hajis. Ai ka qenë kryetar. Edhe atëherë në demokracinë e asaj Serbie të poshtër, kanë qenë do, jenë mundu me boj farë demokracie, po fshati si fshat ka qenë i lidhun me zveti, familjet, edhe i kanë bu balë, edhe represionit Serbijës parë, i kanë bu balë. Ani kur është bu komuna, e është zedhë kryetar i komunës Aliagjia, gjithë fshatje kanë përkra. Familja jeme ka përkra edhe materialisht kryetarin, se kanë qendru mirë ekonomikisht. Mas ne i ka pasë atë stafin bodyguard që i quim në tashti, i ka pas të fshatit, i ka pas djent matë zotë, matë zgjedhun. Dyherë kanë bo atentat sërbë në kryetarin Aleagjia. Dyherë e kanë shpetuë djent të fshatit i rëzniqë. Mas nej, në atë komunë, kur ka ndodh kolonizimi që ka nërë Malazëzët këtu, ja u kanë marë tokat shqiptarve, edhe nërë me pretekst këtu në fshat në Rostovit, atje Baballoq, ku e në tokat ma pjellore në komunë Deçanit, janë organizuë sërbët me shkuë e me auda Malazëzëve. Orë është organizua komuna i Irzniqit me burrat e me nuk është tjetër sigurim vës që ta panduru kanë thonë, po fshati krejt jo në organizu, jo në shku edhe e kanë pengu edhe nuk e kanë lonë agrarin me u marë tokat shqiptare me adhonë Malazëzve. Po në çdo përpjekje, sigurimi i bukës së gojës në periudhat e caktuara ishte sfida më e madhe dhe më e rënda që gjithçka që fituan me mund të shkatrohej nga lufta. Nërë s'kemi mujtas
gjanat elementare ushqimore për me plëtsue. Unë e di kur kanë fillu me punu kuzhinat në përshkolla, me ato ndimat që i qojke kryqi i kuqë Amerikan, në në doke një mërkulli kur e mërshim një co buk me marmelad, ose edhe e kalojshim kohën. Udhëtojshim për Gjakov, një autobus e kem pas një ora 5 e gjysë në mëngjes, edhe një autobus më këthyje në ora 3 pas dreke, por më këthyje për fshatrat e komunës Deçanit. Ka qenë një jetë shumë e randë. Deri sa në Kosovë u formon institucionet e matë larta të arsimit, deri sa ndodhe edhe kushtetuta e 74-tes, kur Kosova e mori vetën e filloj një ndërtim për parim ekonomik, e u formun edhe klasa punëtore, edhe një numër i madhe i punëtorve fillun për me gjithë punë. Mirë po, në vitet të 90-ta, krejt ato që ka arritëm na pej vitit 74, e këndej Serbia filloj me shkatru gjithë gjë, edhe më rrinë deri në vitet e luftës, kur e pësum edhe shkatrimin matë madhë material që asë gjënë s'ka mbetë në fshatë nga ajo që është kryu me vite. Dhe çdo gjë u shëndrua në Rënoja në Irzneq, me rikthimin e banorëve pas luftës, ndërtimet e shumta u bën në fshat, duke u munduar ta rikthejnë ashtu siç ishte dikur, ndonse më kulla simbolike nuk do të ekzistonin. Me shumë mund pas përfundimit luftës, na patëm një zhvillim shumë të madh. Sot fshati është shumë i zhvilluar. Çdo familje sot ka shtëpi të re, të mobiliume si duhet, me gjithë e rinia një pjesë e madhe kanë shkuë për shkuën jashtë. Për fatë mirë, një numër i madhe i vajzavë janë sot në shkollat mesme, në fakultete, e në vendet tjera që po punojnë edhe po studiojnë edhe jashtë. A këj numër ka filluë, është zvoglu si domos të djemët të cilët kanë këqyrë ma shumë me dalë jashtë edhe me marë botën sy për me kriju punë, me gjithë punë. E pa një bazë materiale, mirë fillt, ajo rëni nuk mund të mbahet në Kosovë. Ne jemi ushqy me bukë misri deri në vitet e 70-ta. E atëherë gjanët kanë ndryshu për të mirë, e besoj si edhe në tardhmen shumë gjana do të përmirësohen e do të shkojnë si duhet. Unë e di që tu, prej që saj kullë ku jemi, e dhe në darë ljetë fshatit atje, kanë qenë diku për mi 15 kullë aranë. Gjitha funksionale, gjitha të banushme, edhe të ngritura në kohë shumë vjetra. E ato u shkatrunë. Të gjitha u shkatrun gjerë në temel. Sot një kullë kemi riparu aty, në qendër shatit, tjerat kanë metë Rënoja edhe dikur jenë hikë plëtsisht. A ka qenë fshat i kullë, si kurse jenë i sniqi, i drenoci, i fshatra që njifën Kosovë për kullat që i kanë pasë. Ndërsa me mallin më të madh, ata kujtojnë tradita shqiptare që kanë bajtur banorët dhe që sot janë shuar në pjesën dërmuese të atyre që ishin dikur. Ato janë zhduk. Në një aspekt, vetëm familja shumë ngushtë, hinë e dalë me zveti për ndryshi pak, ato neja janë shkurtuat. Tash njerëzit po preferojnë atë, me thini një tjetrin edhe me shku në një lokal hotelier dikun, me najt me pi një kafe, me hangër një drek ose dishka me bu një naj. E si kur ka qenë për para, me në gjesë kur janë qurë njerëzit, që ati si ka ty mua gjaku,
e ka ditë si dikush është mësafir aty dhe jenë shku dhe ka nej. Sot asin neja nuk ka. Sot edhe martesa, fejesa, krejt po buen në objekte hoteliere. Po dhe nejat po buen në për kafene, në për restorane e në vendet tjera ku njerëzit po takuën e po rinë me zveti. Tot ajo, ato traditat e moqme jenë zhduk. Nuk ka më ashtu. Ka ndryshue pak më pare pat muhabet Hajdari që qysh ka qenë jeta dikur e organizume e qysh është sot, ka ndryshue doktrina jetës në tansi, në gjitha porët e jetës vërehet ajo. Ka qenë për para bujaria e theksume. Qëtu që kjo kullë e jamja, që konë kullë tre kate, kur kjo dera nuk ju kam mbyllë natën as ditën. Bële i qushin honë këto odat tona. E tash, ajo, unë e kom sot odën e burrave, por nuk vjen kush. Asë unë nuk shkoj kun. Ka ndryshue jeta, ka ndryshue për smiri dhe i diku, sepse gjithë fshatartë jetojnë mirë. Unë e dinë që të fshatë 250 shpi, para lufte, nuk dija kanë qenë 10 banjo për mu pastruhe. E sot kë fshatë 2 dhe në 3, banjo i ka për familje, edhe mos të flasim për gjana ushqimore që tash është muaj Ramazanit, edhe na japim sadaka vitra. Nuk din kush kuj me adhon sadaka vitra se krejt familjet për fatë mirë jënë ekonomikisht qëndrojnë mirë. Për para, veç dhjetë se që shkemi jetuë.